Ti ke pasur një start të karrierës tënde ndryshe nga shumë kush, me thënë drejtë, në kuptimin çdo të them, që ti nuk njeheshe, nuk e dinin fare kush ishe dhe befasisht ti fiton, vjen si një vajzë vogël, fiton festivalin me merit, askush nuk është duke thënë që meriton se meriton, diskutohet. Pastaj vjen e fiton prap, edhe domethënë vendos një gur që në fillim të asaj, që është marrëdhënia jote me publikun shumë të fuqishëm. Elsa Lila është një emër i madh i muzikës shqiptare me atë kontribut. Dhe pastaj ndodh e gjithçka midis asaj dhe sot. Dhe po ndjeje që tek përzgjedhja për titullin e koncertit Finalmente ka një element pritje, sikur kjo është dashur të ndodhi më herët edhe s'ka ndodhur. E them të drejtën, nuk është se është dashur të ndodhi më herët dhe s'ka ndodhur. Titulli ka ardhur si pasojë e faktit që unë prej disa vitesh nuk jam shfaqur në Shqipëri në skenë. Ndërkohë që në Itali po kam punuar me muzikën baroke. Kështu që mbas, si të thuash, në thonjza këti rikëthimi tim mbas pak vitesh që unë nuk shfaqisha në Shqipëri, më në fund Elsa, sepse voilà, kur unë erdha për festivalin e fund vitit vjet, të gjithë njerëzit rrugve apo në palatin e kongresive gjatë provave që kishin vite pa u parë, të rritirë për qafoheshin me kolega po edhe me dashamirës, që thoshin, no, Elsa, ma më në fund që erdhe, sa bukur që erdhe, më në fund, finalmente, në fund, kështu që finalmente, të them të drejtën, na i sugjeruan vetë në vitin e kaluar në festival. Po, dhe si thuash, dëshira për ty që njerëzit kishin, që është gjithmonë një emocion i madh, një lumturi e madhe kur njerëzit të duan dhe të presin me dashuri. Si thua, ne artistët, ose të them, të flas më mirë për veten, un jetoj kryesisht për ata. Pra për puna jon nuk do të kishte sens nëse publiku nuk do ta dëgjonte, nuk do ta pëlqente apo nuk do ta duar trokistre. Nuk do të kishte njëti emocion. Ishte po. Pra kur ne këndojmë, regjistrojmë në studio, nuk është e njëjta gjë si kur ti je në skenë të këndon përpara publikut. Kështu që është gjithmonë një privilegj i madh. Është një moment unik që ti nuk arron kur të shënon jetën tënde kur ti jati ato 3 minuta apo sa minuta. Shkanda, dhe njerëzit po. Dhe publiku të dashuron dhe të duar trokit. Do isha në gjendje të bëja çdo gjë për ta, për t'i falendëruar. Nuk di si t'i falenderoj. Është dashuria më e madhe mbas dashurisë që t'i jep fëmia jot, vajza ime Evita. Do të thënë dashuria numër 2 më e madhe është publiku. Dhe është e bukur sepse ti nuk i njeh dhe nuk të njohin realisht, dhe është një lidhje magjike, energjetike, që ndodh vetëm nëpërmjet urës muzikës. Dhe një lloj mirënjohje vjen edhe përmes këtij recitali. Pra je afër publikut shqiptar, kam ardhur vetëm si Elsa Lila, këngëtare. Kam ardhur vetëm për këtë arsye, për t'i falendëruar. Dhe për t'i qenë afër. Siç e përmende pak më herët, Evita po ashtu është një person shumë i rëndësishëm në jetën tënde, të cilës ti i ke dedikuar edhe një këngë vitin e kaluar në festivalin e këngës. Çfarë të ka thënë ajo për këtë rikthim? Po, Evita më dëgjon të këndoj gjithë ditën në shtëpi, nga mëngjesi në darkë, dhe unë dëgjoj Evitën t'i bjerë flautit në shtëpi, nga mëngjesi në darkë, dhe shpesh diskutoj me njëra tjetrën, ajo më thot, mama, bol, këndove, se kam punë, duhet të më ndërhyn me flautin, apo unë po bëj prova në dhëmën tjetër, dhe i them, Evita, ule pak, se të dëgjoj, mama, e tjertë. Shtë që për ne, muzika është një konstante në familjen tonë, dhe për atë nuk është një rikthim, për atë është vazhdimi një pune. Është mami në një skenë më të madhe. Eksakt. Dhe është gjithë shumë e bukur. Po, është gjithmonë, po. Pasaj ajo, fatmirësisht, vitin e kaluar, ishte e prezente në Palatin e Kongresive, dhe ka konfidencë dhe me dimensionet e asaj sale, ka njohur. Do të të bashkohet në skenë me flautin e saj? Jo, sepse ka turpë. Por ne ja propozuam unë dhe maestro Enrico Melozzi, sepse ajo ndërkohë mbas 7 vitesh studimi me flautu traverso dhe ottavino, që është një flaut pak më i shkurtër, është si thua zëri më i akut i orkestrës simfonike. Ottavino në italisht, nuk e di tani në shqip si është. Prej bie dy instrumente. Teta, po. Po. Ajo është bërë realisht shumë e aftë në këto instrumente. Kështu që do ishte gati të bënte diçka me mua në skenë apo me këtë tjetër. Ajo i ka rënë dhe në për orkestra në Itali, orkestra të rinjë natyrisht. Kështu që do të ishte gati, mirë po nuk e lën emocionet. Kështu që këtë radhë nuk do të ngjitet me ne në skenë.